Shpërndani live-in o çuna. Kena ngel me 1600 veta. A do ta çojmë live-in 10000 tani. E, shpërndani live-in o çuna, se s'e keni live Denisën për ditë siç keni mu. Shpërndani pak, shpërndani pak. A ka pjell, mos ka pjell nëna jote. Le më se të bëjmë në budalla për. Po a në që shkruan? Mi më le të shkruajnë apo s'ka gjë. Ç'janë këto njerëz këtu ika fara. Po le. E o çuna, kjo sa erdhi jo direkt u sha, kaq njerëz këqij. Ore janë negativa, unë njerëz negativa nuk i duroj dot. A që e thua koz? Po do qethem më vllai, kaq bezdi e kërë. Pse si qethem më vërtet, do qethem. S'kam pas kohë. S'kena pas kohë për me u qeth. O çuna shpërndani çik live-in, po çka ka ra audienca kështu. Po po ty, a a të është rregullu TikTok? Çik. Na, e kam për shaka. Për zotin. Shife herë. Jo, vire, më kanë shkuar vitet më. Na ka ra fama në tokë, më dha, shumë e bë, më dha, do të më... Sa ka shkuar? 20.000 like. 20.000 like. Mm. Ça thua? Po nuk del kjo që jam live, unë shife herë, a del që jam live? Jo, mos merr dhe gjë. Shife herë, kështu kot, te kjo. Del këtu. Aty dil kam më dha, Se kam follow. Kështu kot, te kjo. Aty dil. Se ka marrë, ej, këta të siguracionit, do vini ju të siguracionit, sillni letrat e makinës, apo dalë Po këtu? ha, ça, fole me, me, me babin. Jo. Ore, do të vini ju të Sa siguracionit? që të ka thënë për nesër, më duket, ha? Nesër e pres. Ju të siguracionit, si e Le keni mos fol hallin? tani një herë. Do vini apo të dal këtu dhe dal t'ju bëj dëm, të marr një makinë 600.000 lekë, shiko se ça plani ka menduar për siguracionin. Nëse nuk vini, tani shpejt me marrë dhe më bë dëm, më keni lënë 2 muaj pa makinë, do marr një makinë që bën 1 milion lekë, do vi ta pres siguracionin te ju dhe do edhe do shkoj t'ja fusi Ferrarit. Bam! Dhe do i them na siguracioni. Do t'ju bëj dëme të mëdhaja, për zotin. Kështu që e ka menduar dëmin që ça do ju bëj. Dhe është dëm shumë i lezetshëm. Do blej një makinë, 700.000 lekë, edhe do prej siguracionin te ju, jo unë personalisht, po dikush tjetër, edhe do i them shko futja këtij Ferrarit ose Lamborghinit dhe jepi siguracionin. E të paguni dëme, do t'ju bëj dëme çdo muaj nga i Ferrarit përplas. Kështu që mos na çani shumë trapin. Hapni aty. Më vlerësoni makinën se më keni lënë 2 muaj pa makinë. Që tetën. Super mega mjet. Makinë 700.000 lekë. Po pra do blej makinë 700.000 lekë dhe do iki të gjuj, do iki ta pres siguracionin tek ta siguracionit, edhe do iki t'ja fusi Ferrari. Full, jo më ça full kasko, 150.000 lekë. Full kasko e ka i Lamborghinit. A ku të ja plas unë, bap! Lamborghinit, më falë vllai. Ça që të më bëj muaj, na siguracioni. Jo po më gjujte, po të gjujta pra, siguracioni pra, të gjujta po na pra. Të hy Lambos mrenërët. A sheh ku shko menja sa i zgjut jam atë. Tani i ka unë mirë pafshim. Prit më rrëdhej që ju. A ja bleve Denisës G klasin, thonë, e shef si e dinë dhe ato. Be i kam ble më vlla, i, i kam dhënë që tetën më shumë. Ore G klasin që ke thënë. A do të shkoj ta marr, ta japim që tetën, diferencën e tjerëve, lek, ta marrim G klasën. Ore shef si thonë njerëzit. Unë do s'ta përmend, shih si do kujtojnë njerëzit, si Pa janë. le më ça thënë njerëzit, plasi trapi më ça thënë njerëzit. E, me esma do menja unë. Ore thonë ja ke ble Denisës G klasin. Po, po, e, kam që tetën pra, a do ta që tetën, të marrim të marrësh G klas. Jo, jo, do që tetën. A ta kam falë që tetën, që do më tani, kam falë që tetër. A vash pak, jem të lëviz vetë, si legen me A klas. Jo, nuk ma ka marrë G klasin sepse po marrim një shtëpi tjetër, të kemi dy shtëpia. Tani da, Një do të, në unë duhet emër të kisha të pallat, çunit e, parë, pallat një me në lekët që emër kena, të o zemër, s'do prishim më lekë, për të ikë nëpër Ajo Mykonos. që është në Allias është në emër Denaros. A është shtëpia e Denaros më burr. Edhe Denaros është shtëpia e Najos. Do të më blesh shtëpi këtij tjetrit. Del çuni, o çuna, më del çuni nga burgu këtë ditë. Del, pun ditësh del, e kapi amistia. Del çuni nga burgu. Hamburg mrena, ka një nëntë muaj. Kanë ka për plagosje me dashje, varikarit. U rrit, u rrit live, shkovi të mirë. Sa të ndjekëm jemi, thjesht u nejt me pa ba si gjë më dha, me pas 3000 veta. Çfarë të bëjmë? bëjmë zemër, ne si jemi tipa që bëjmë gjëra për audiencë. Ne vetëm po na ndodhin vetë në i gjë, se vetë nuk bëjmë gjë. O përplasim në i makinë. Isha tu menua zemër me, me bëj gjë të fortë. Jo, nuk jemi ne kështu. Jo, jo, jo mor, jo kështu, për ashtu s'po, jo se si gënjej unë ndjekësit e mi dhe ata që më ndjekin mu. Kur si kam rrejt, nënë e motër. Po pres të bëj edhe i çun tjetër, tre çunar. Po, vazhdo me gru tjetër. Të imagjinoj zemër të isha martu dy herë. Si as hoxhë zemër, se këto hoxhët marrin nga dy. Imagjino me u bo hoxhë edhe me thënë dy dy grarë. Tip që pranoj gratë të dukem unë. Mos e sa të larg qoftë. A e di se ça ndodh? Më kishin vrarë në gjumë pa shaka në familje. Kush? Ti pra. Katër sot ai tjetri. Po jo mos e, nuk është normale tani të kesh 3-4 gra, por nuk e di se si është. Ore tani ti je njeri i devotshëm, njeri, a kupton, hoxhë i mirë e gjona, po si mund të kesh 3 gra në shtëpi, se s'është normale kjo, nuk e di mu, po mu. Kush janë ato që i rrini? Por si me nej 3 gra në shtëpi, valla, pas ke 3 gra, më duket gjë. Ore çdo kush e ka atë, po Mu më duket gjë S'më duket tamam, me thënë Gjë anormale. Si më dha me grun këtu, me pas dhe grun tjetër aty. Ç'të të thënë, er, dy gra, ç'të të bëj? Ma ka me flet më para. me flet me këtë përsi dhe gruja tjetër. Ai është. Mos më bë më këto muhabete. Jo, jo, po jo, po the, je, jam duke fol për temën. Mos më merr fare shembull. Po jo, s'të mora ty, jo, do të ma, po tani isa po dalë, po s'të mora ty, unë thjesht po diskutoj. Mos diskuto fare pra. Tani, a, a jam gazetar, unë me këto gjëra merrem. Po jo me mua. Po jo me ty, po nuk zuna ty as veten time, zuna njerëzit. Na shumë fe, po të flej me atë, me kë do flesh? Jo, jo, e zejm, thash, e supozova sikur unë jam kështu si dhe kam e zura kështu si shembull. Shumë ta paska qefi. Ja, po që i du dy gra. Amo ne s'po rrim dot rahat me një, jo më me dy. Amo në burr, gruja belashu. Belarë. Qa se me, me, me qenë beqar ikën. A ke marrë ujë? Jo, po nëse me qenë beqar zemër del ikën rri me shokët, loz ban. Kurse kur je i martum s'le ti them unë do iki të pi sot mall, do iki të rri me ca shok të pi mall ku të le tjera. Mbotur, me dën, me 40 vjeç ti do të bësh gjëra kështu. Pse u martove? Po martova zemër se Që të bësh rrugëve kot. Po zë, pra pse thonë? U martova pra me bo kalamaj e gjona. Po ça u pra. martova? U martova pra. Po më lidhsha, se do më kishin vra për qen rrugësh. Shyqyr po, që... Po që e pranon veç që më mirë i martuar. Shyqyr që u martova. Po me i anë, a kupton, kur menon thellë thellë, Zemër qefi mbaron një ditë. Kur mendon në zemër thellë, thellë. O zemër ja dole një javë, ja, dole një muaj. Ja dhe dy muaj. Ja dhe tre muaj dole. Nuk del dot gjithë jetën. Po futen shina kozak, por me rob shpie bravo Denisa, më ka fut shina atë. Po më burë shyqyr që u martova, po se pa lesha do kish ndodhë me mu. Dhe isha në burg 100%, nënë më të dhe kisha bërë një plagosje dhe kisha gjitë në njërin armë kot për emër. Pastaj ti ke qenë njeriu më me fat. Mos e për zotin. Mos isha martu, nënë motër dhe kisha rënë në burg dhe kisha fut në njërin 3-4 pluma kat kat për por. Ma disa njerëz ke që janë pendu për shembull që nuk kanë kriju familje më herët më. Po çuna po martoni me rëp shtëpi, martoni e bëni kalamaja se rëp nuk rry, nuk shtyhet edhe beqar valla. Edhe me femra më do zeni një dashur sot, një dashur nesër. Po pse er jetë është kjo or burr. Martohuni o daku bëni kalamaj valla, me rob shpie. Rrini edhe me gratë e juaja burr, kënaquni burr, se i jetë keni burr, dashnore, dashnore, femra, femra. Do marrin o burr, do lodhesh i ditë. 5 minuta është qefi daku. Mbrapa 5 minutave. Maron punë. Kështu që bëhuni të zgjut, krijoni familje, mos rrini tu pi mall dhe tu bredh me baxhella nëpër hoteler. Qethu, thot njoni, pa i kemëm qatë trapin të dhe ati e tu qetha unë, dhe jam flokë, e tu i majtia unë. Qethu, qethu, qethu. Pa i ka në, në lëra hatë qethu, qa lidhje kam, që s'më do trapi, unë e kam gjetë grunë, që ku e kam grunë, dy kalamaj i kam. 4 vjet kemi bashkë. Te ku e kam grunë, nënë morë. Që aty, bëj një gabim, s'më thot gjë. Më ka marrë 19 vjet. Vetëm, o zemër, duhet të... Hajde, hajde, ulu. Edhe u bëna 23. 23. Si thoshin, o zemër do ndahen këtë vit, do ndahen vitin tjetër. S'do këtë vit ri bashkë. Ore, unë e Deniza, vetëm vdekja na ndan nga njëri tjetri. Ta keni të garantuar. Veç po vdiqëm. Veç po vdiqëm rrëzojna me njëri tjetrin. Se me kom me durë. O perde Santiliano, erdhi ky. O perde. Se s'ne i more perde. Po isha pra te ky, nesër jam te ky. O perde Santiliano, ça ça perde çdo? Thuja këtu se ngjonaj. Po ja do i shohim. O vllai. Shisa, o vlla mi gjuj 10 metra rëm. o perde Santiliano, 10 metra du vllai. I du nga këto, a kupton ky material i dobët. Pita ishim këtë që më shajti. A, mërë sa i naçije, po ku e bë do të jetën time, më shokti? Unë jam për terezi, i famshëm, po. A keni pa në një të famshëm që ka familje? A kupton, vetëm unë jam. Familjen në rregull, grunë e maj me krejta të mirat, do pushime, po, do makina, do kalamaja, do një, ça doni? më thoni ça doni, kalamaja, gjona, do bëjmë edhe një, edhe s'bëjmë më. Tre copë, mos rri unë, bëj kalamaja çdo dy Do e vjet. bëjmë kur të dua unë, edhe mos i bëjmë me këto tema ta kam O perde sjellë një ditë. Santiliano. Ose O u perde çova fare. Santiliano, o prit O perde Santiliano, gjuj një ca metra pa blok nga ky material i lehtë. Perde Santiliano me galluf. Ça perdesh marrin këtu te shtëpia? Me buton. Me buton, a ke jo ti Santiliano me Kam duket se e kam. me buton pa blok se lodhem tu e hap, a kupton tu ne tu hap perden, a kupton? E është shumë e thjeshtë, vetëm e shtyp. A kupton dhe hapet. Të rri unë çikarin, hap perden, myt perden, jo po ngeci shina, jo po prit. Janë muhabete të vjetra këto. Psa ko ke papir, më ka marrë malli. Ika. Jo papi kështu mër. Papi... Ça the mër? Ça kishte emrin e pirë? Ah, po. Në mora vesh. Vodka, si ishte ça vodka, vlla? A mërë tani, a me grip, dhe ke frikë me bo kështu, po që të të s'kam pi në i gjë që. Pa duke me i pi, mërë. Pa duke me i pi, mërë. Kujtojnë sikur kam pi, ke frikë me bo hunëve kështu, rë, pse je me, me hun, me rruf. Dimër është shoku, janar, rë, të ke pi mall, ej zoti mall, rë. Jo shallësh. Mos i maj shumë drejt syzet, zemër se reflektokan çdo gjë. Po bra. E pash i ditë, rë, ca kopil jam. E di, e di dhe kur e pash i ditë, Ha. kur po të shkruaj mesazhu, thjesht nuk dallohet vetëm. Në vre dallohet, ore, se e pash i ditën, s'di ça isha tu pa në telefon, edhe e pash, thash me vete, ça kopili jam. rë. Më shkoi menja për dreq, thash Do t'i syzet. mbash pak më poshtë, Do më kështu që mos tradhtojnë, me rëpshi sa më shkoi menja, thash do, m- do më tradhtojnë syzet. Sa i djallëzum jam, rë. Njeriu më i djallëzum në botë, unë jam. Ik pra zemër, ik. Pse po më përzë tani? Ik të bëj një lojë. Kaq interes, të mbaroj interesi. Pa ça interesi më zemër. Po pse më thu ik? Po me kuptim që ik ça do bësh thur. Si që të bësh? Mos më bë të bëj sfidë të hap TikTokun tim, të marr audiencën. Jam unë për TikTok dale te provë. Perde Santiliano, pasha kishën e Laçit ça perde shke. Sa mall kishte më dha perde më dha, se mos e me... U, erdhi ky. Edhe ik, ik ty çik me këtë. Jo ber... Wow. Denisa. Wow. Yeah. Si je? Po jem ënde. Si je o ze? Wow. Mirë ti. Ja cova për lojë, nuk e di që jeni bashk. E, Ja se do iki unë. mos prano njëri tjetër do lozim. Ja, fol pak, përshëndesi kjo se Të dua njeri je, të vlla. mirë për Përderisa, zotin. përderisa rri me mua, ose më se puthës është mashkull ky sa do hiqet si femër. A vash i çik. A vash i çik. Ua. I këtjere. Ti pse të pe xheloz? Ore, ti je mashkull. Ua sa inat ka çuni. Ua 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 ua. Je mashkull, prapë je mashkull, si do të shkoj. Nuk më pëlqen kishe ato kozak, mos ke merak. Hajde. Dhe, po çka ke bë Grander? Asgjë. Këtu kot. Pa u lodha, u mërzita. Unë? Që ke bë bruna sot. Po çka që u bën e brune, më dha, i ndro flokët për dita. Pse? E, po Denis, ata marrim këtë një një dy ditë në Shqipëri. Pse? Do ikim ne ande. Ha? Ikim ne ande. A ke marrë një dy ditë në Shqipëri më dha, i ke të pagujt me nga mu. Jo, të vini juve këtu. Po çka do kërkoj unë në Greqi? Te? Po në çfarë ndërri? Në çfarë veni rri ti edhe? Na thin. Tani, e di çfarë du të bëj? Oh. Du të bëj diti super He? Ishin i këta që shajnë, po, çuna, ishin i këta legena, dhe as follow nuk kanë, me zero follow ka ardhur kastile dhe më shajt murë. Jani në qin. Hy na çi, për çfarë çka keni, për çfarë arsye më keni inat? Ç'a jam tu u bërë? A jam tu sha njeri, jam tu bë, jam tu bë muhabet për qef tim. Herë të parë po dëgjoj kozakun të fl- të, të flasi normal. Për Kujt ta pi gotën se flas unë normal, e ta fus një. Normal që flet normal. Po si, pse ç'a duke më tu debile, orë ti shu. Se je ti, prandaj. Ore ti, kokra debilit, djalë, gjë këtu, ore, ç'a duke mund ty, ignorante. Unë kam kontakte me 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 me, me njerëz që Mirë, mirë, më fal, më fal. ta më fal. imagjinosh dot, unë Më flas fal, me më njerëz fal, më fal, niveli Më fal. pu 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 ça niveli rëp, nuk mund të gjej dot fjalë që ta them. Jo, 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 jo. Ti më Jo, tani kozak. pastaj, pastaj. Grande Do tani vini në gjë Greqi këtu. tani, do ju pagoj Po vlla, unë do me ta biletat. prej biletën të vish dy ditë në Tiranë, bëjmë një show bashkë. Ua, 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 ua. Do vini juve në Greqi, tham. Po jo, më ç'a do vim? Frikë, Grande. Or ti Jo, shoh. s'kam frikë. Jo, jo. Më vdek familja si të vish dhe mu, po të ndodhi gjë pasha kishën e lashit të kam borxh jetën. ore. Ora sa do je, më fal për shprehjen, i po, Boll. i mor sa Mos sa e shaj. Jo, më nuk e shaj. Sa do je, Po, po. Është njeri. e. di ti që se qa je, po, unë, unë, do të marr, do të respektoj, nuk ka bir none që të prek rëp. Ok, Pres do në vi, aeroport, do. Do Po llafosim, vlla, do llafosim. në gjë këtu, të pres në aeroport, do të vi, do të marr vetë personalisht. Si pri, Në rëp- si, si po prisja të lopën tjetër. Po jo, jo, ti budall, kur të ftoj unë, ora kam për ta pre unë edhe biletën, do ta paguaj unë. Ty Kam unë. edhe Kleas, do vini që të dy. Okej. Do vini të dy, do ju paguaj hotelin ku do flini. Të dyja. Të dy jam fal, të Kush? dy thash. Ti dhe Klea bra. Ta do Klenti. Po të jeni të dy që të jetë show më i madh. Ua, ke, do ke Grand, do dhe Klen, atë pi dhe Robson çfarë do? Ë, Më, më fal, më fal, më fal. Gjë, gjë. Jam edhe edhe atë është Gjina. njeri i mirë. Po, po, mirë. Gjina. Gjina. Njeri është. Po do mu nuk më bë dom. O shoku mu, e di kur më bë dom ti. Kur ti je me kollare, bë si burr i mirë, edhe bën këtë punë që bën ti. Ti je vllai im, ti je me fustan o zemra vllai, ti je me minifun, me keta, me gjona, kupton ti je tjetër kategori. Unë ty t'jap i dorën edhe të them halal. Për këtë arsye të respektoj unë ty, sepse ti je i hapur, nuk je i mbyllur. Edhe unë t'jap dorën, them po je. Po mi më vllai le t'jesh. Qa halli ka se qa jerë? A si është mirë me mu, po. Më rregull jena. Se qa bën ti me bythën tate është bytha jote, nuk kam punë unë. Nuk e besoj, diçka ka pirë sonte Kozaku. Jo, jo. Efekti Denisës. Ja t'ja fusi got me ex, jo se ta tregoj unë Po, efektin. po, po. Denisa ri këtu për zotin, ri këtu se be. S'ka. Grande, për zotin je çuni, je gocë. Ore nuk e njihni Kozakun, Kozaku është Ore, disa e disa njeriu jam, a disa Eqa njeriu bok mirë si jam. kot ore. për show. Ore, hajde më takoj herë. ore. Ore ke për të çuditur, do zesh ben kokë time, nuk do zesh mu Për ben kokë zotin, ma. vi, për zotin. Hajde, rob të kam për ta prej biletën, o, për kokë Kam çunit. nevojë ta pres unë biletën. Mirë, okay. Po hajde mër dy ditë i ke të gjithë të pagujtme nga Jo unë. dua të Hotel, vi në Tiranë, të them të vërtetën. hotelin dua. e ke të pagujtëm, biletat i ke të pagujtme, të hëngë me të pime i ke të pagujtme tani. Ç'a do me të bë më unë më bishe ty? Fam do t'jap. Do Më bëhesh dhe një nga... shumë, boll, nuk dua me, boll, boll. E kam bërë të Po mirë që famshëm. të njohin nga Kozaku. Po, të njohin. normal, po, e kam pranuar edhe unë këtë, po. Nuk thash gjë. Unë e kam bërë të Po famshëm. vërtet, E kam jo. bërë të famshëm këtë. Një nga Je një ndër prodhimet e Kozakut. prodhimi im ky, e kam prodhuar unë. Ua, ua, për E, zotin. sa lek e bër nga TikTok? Thuaj të vërtetën. Prandaj s'duhet ta hedhësh Kozakun kur poshtë për asnjë. E kam mbrojtur shumë herë, nuk e nuk e kam hedhur edhe kam Ashtu thënë dua. shpesh herë që famën e kam marr nga Kozaku, ma ka dhënë ai. Këtë është, kjo është Ke fiks merituar garantoj. famën o vlla. E di pse e ke merituar. Them të vërtetën. Ke qenë bythshim i lezetshëm më shoku. Me rëp shtëpi. Kozak. Për zotin, me ja them pa të keq. E ke merituar vlla, e ke marr. Shumë të thënë unë. Mund t'ja pa kokën o Denisa, të lutem se nuk jam afër unë t'ja beja. Për zotin. Ro sa Është i sa mirë dreqi. audiencë mund të kem me këta të dy, ti kem ky njëri këtu, unë këtu, në mes me 7 dyrë. Në Live. mes, ah, e me, mm, e imagjinon të ishin në mes ti, e? Jo. Uh, Si po më shikon të habit? Jo, jo, nuk e kisha lavrin aty, unë kuptove gabim. Prit 2 minuta se do flasim bashkë. Pastaj, mirë, Denisa ri këtu mos ik, të lutem. Ika, Ika, unë ika, iku, nuk iku. dua të përfshihem në këto muhabete. Ik, s'ri do të rahat. Nuk dua të përfshihem. Okej, Denisa të puth, ti je mirë. Mos ke xhelos ti, mos ke. Mirë, e jotja është. Duro, Ke shejmi. duro dy minuta. Ej, po ato rizlat ku janë? Amon. Ja, ja, ku shekon. Tani do futet në origjinë, tani do shikon në kozakun të vërtetë. Sekond, vetëm një sekond edhe do ta shohësh. Janë 5 sa veta ke live ti? 400 po shkojnë. 5500 kam unë. Tani do lozi me dënime, do t'japi super dënim. Po, nëse nuk e mban,